Vëllezër të dashur, nuk ka dyshim se jetojmë me një kohë, jetojmë me një periudhë, jetojmë në disa çaste momente ku secili prej neve mundohet në mënyrën e vet, në metodën e vet, me e gjetë rrugën e lumturisë. Pra secili prej neve, i madh dhe i vogël, besimtar dhe jo besimtar, musliman dhe jo musliman, mashkull apo femër, mundohet me një mënyrë të veten me zgjedhën apo mundohet me gjetën lumturin, gëzimin dhe harejen. Dhe sot inshallah bi'idhni la do dalla me një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me një fjalë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe ne dhe ju e dim se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk fol nga hamendja. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk fol shka ikonët. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjitha fjalët e tina, të gjitha fjalët e tina janë shpallje prej Allahut subhanahu wa taala. Pra janë wahj, me një fjalë janë udhëzime të Zotit të Rabbul Alamin. Me këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam don me na tregu dhe me na mësua se cilët janë tre themelët kryesore me të cilët njeriu e gjenë rrugën e lumturisë, apo e gjenë edhe vetë lumturinë dhe do tjetën i lumtur pa beringë, pa teloshe, pa stres, pa gojle, pa mërzia. Me një fjallë, do tjetë njeri i rëndomt, e mirë po zemra e ti, zemra e ti do tjetë në gjennetin Allahu subhanahu wa taala. Do tjetë në këtë dunjo, do të ecë në këtë dunjo, do të frimon në këtë botë, e mirë po lumturin të cilën e ka në brendësin e zemrës vetë, vetë vetën e tina, wallahi mi a pagu ati me dinar dhe dirhem, mi a dhonë këtë botë, wallahi nuk kish mi a dhonë për këtë, kur i ndëgjem disa fjallë të selefit, atyre cilë kanë qenë para neve, kur folin për vlerën e namazit natës, kur folin se qëfar kënëtsie, qëfar lumturie, qëfar gëzimi, qëfar hareje, qëfar rahatikë, qëfar rahat liku, qëfar lezeti tjep namazi i natës, than, lo alime lë muluku, o lë ebna u lë muluki, tha, me kun që e din mbretre, me kun që e din ato cilët i kanë miljarda, me kun që e din ato të cilët janë mbretni, krijetar, kanë miljarda, se qëfar knatësie, qëfar lezeti, qëfar mirësie, qëfar hareje, është mu që një tretën e natës, mi falë dyre qate na file namaz, me ju anku Allahun, me kajtë për Allahun, qëfar knatësia është balin tanë me vnu në seqë në pesë herë në farzët Allahut, që fanë tala, ta la katelu në bisujuf, ta wallahi na kishin luftu me shpata, wallahi na kishin luftu me armatim, wallahi na kishin bombardu, se qëfar knatësia ka besimtari në namaz, qëfar lezeti ka besimtari në namaz. Mu për këtë vlasë doqër, sot do ndolla me një hadith për nga merit sallallahu alaihi wasallam për të kuptu se qka është lumturia, ku është zgjidhja, ku është edhe hikja prej problemeve dhe telasheve të përditshmërisë tonë. Tha për nga merit sallallahu alaihi wasallam, qad aflaha, me një hadith, hadithin e transmeton imam muslimi, radiallahu, imam muslimi Allah e Mëshirof, ku thot rahimehullah, ku thot, qad aflaha, tha ka shpëtuën këtë dunjo. Mirë po të shpëton edhe ditën e gjikimit, kur dalmi para Allahut Azza wa Jall, men hudi e lil islam, tha i cili është udhëzu në islam, a i cili është musliman, qad eflaha men hudi e lil islam, ka shpëtu edhe është i lumëtër dhe jeton i lumëtër dhe do të jeton i lumëtër, a i cili është udhëzu në islam, wa kana ajshuhu kifafa, tha edhe jeton jetë e tina e ka një mesatare. Kifafën nëse e përkëthen, i mjafton për me i krip detyret dhe obligimet e ti. Pra jetën e ti e ka një jetë rëndom të thjesht që jeton, asë nuk është shumë i pasër dhe asë nuk është fukara mi asë gjatë dikuna dorë, po jeton me një jetë mesatare, wa qana'ahu Allah, e qëka është më rëndësi. Tha dhe Allahu e ban që tjetë i knaq me qatë shka e ka. Kjo e lumëturia, Allah zbash. Kjo e lumëturia. Tre sende i ka. Me konë musliman hakikat, me zemër dhe me shpir, me mundu me praktiku islamin, me gjimtyr, me gjuh dhe me zemër, me jetu e me qatë, me konë i knaq,
apo Allah me ta mundsu mos me kon pasonik i tepër, mirë pas fukara i cek, po me pas një jetë mesatare, edhe me kon i knash me qatë qatë ka dhonë Allah. Wa kanna'u Allah. Nëse e përkëtem që këtë tretën ashtë, mos me kon i unë, mos me kon lakmitar, mos mu munduk, fa nëse i ki qëtë të trijet, fa Wallahi kemi jetu i lumëtër. Nga se një hadith tjetër, hadith tjetër e transmeton Tirmidhiu, tha Tuba limen. Tha Tuba është një lugi në gjenet, emre një lugi në gjenet e ka emrin Tuba. Mirë po nëse përkthehet gjuhën shqipe, është i lumtur. Tuba, i lumtur është. Ai cili është musliman, edhe jeton një jetë mesatare, edhe nuk e ban lakmitar. I lumja i cili ka qëtë të rjetë. Kush i ka këtë trijet? Se në shtajnë në gjami vlasdashër që të gjithë, qëre, pitë parit dhe eterit voglit, të mrejna dhe jashtë ato shkajnë, kitë të nga, vallohi kam, elhamdulillah, musliman jam, elhamdulillah, jam mesatare, se pasanik nuk ka këtu, jam një jetë mesatare, edhe e treta qmasht, edhe thëtë, vallohi, unë jam i knasht me qatë, jo nuk i e i knasht, nuk i e i knasht, se nuk i e i knasht, ndonjat e para, pse i e i lumëtër nëse i e musliman? Kime qeni lumëtër nëse je musliman se sëmbrëncin tonë e dinë se inë në dinë e indëllaj dhe islam. Feje e vetë në pranuar të Allah zogjel ashtë islami. Kime ndinë një rahatin shpirtërorë në zemër. I e i lumëtër nëse praktikon islami. Nga se e dinë që Allah zogjel gjithë urdët të cilën e ka prua, e ka zbritën. Dhe ne e praktikojmë për di shmërin tonë. Qof namazit, qof zeqatit, qof agjerimit, qof që një badetet të cilët Allah në ka po obligim pas. O Allah i kime kuptue nëse i praktikon se sa i lumë të rje. Edhe kur thamë vazën të doshë, muni me paramendu një fej, një di, i cili për shkak një macës shtin gjenet. Kjo di një Allahot. Kjo është fej Allahot. Kjo ta plëcon brendësin tone shpirtrore. Kur ta kuptej se Allah o Azza wa Jalla ka shti një gruje në gjenet për shkak një qenit. E dini hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, një lavire për Beni Israilve, e cila ishte lavire, e kishte punën më të fllishtirën e tokës që mund të ekzistojë, domethënë send më i shëmtuar, vepër më e degeneruar, nuk ka, mirë po kur shkoi me pi ujë, kur nxjeli ujë e pa nalt bunarit një çend i cili ishte i etur, zripi poshtë e mushi çorapin e vet, apo hufin e vet, apo mestën e vet me ujë, hipi nalt i dha çenit me pije. Kur e pa Allah azza wa jalla këtë gjest humanitar të kësajna, Allah azza wa jalla e bonin prej xhennetlive. E kundërta, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dakhala limra'ata nar. Tha një gruaje ka hyrë zan xhenemit. Fi hirratin habasatha. Tha për shkak një macës, e kish lidh macën. E ka lidh macën. La akaletha, ta si ka dhonë me hongër, se ka ushije, ama wala daat të ekullu min hasha i shikar. Ta asë nuk e latë të lirë që të shkonë hanë në tokë për e të mireve të Allah. Kja dini Allah, kja është e Allah, kja është islami. Shikëshi, kujdeset për sendet të cilët ne një imaginat nuk e kemi. Mirë, problemi se ne nuk jetojmë të lumëtët, asë ne nuk jemi duke praktiku islami sa dohet. Për këtë për nga menë, sa sëlem, ta katë efle hamen eslem. E lidhë lumëturin me islamin shkurt. Atë sa je musliman, atë sa ke përçindje të islamit në vetë vetën tone, atë që ke prej lumëturis në vetë vetën tone. Atë sa ma shumë je musliman me zemrën tone. Atë sa ma shumë je musliman me gjintirë të tuja. Atë sa ma shumë je musliman me gjuhën tone. Atë sa ma shumë je musliman me familjarët të tu. Atë sa ma shumë je musliman me lagjën tone. Me qytetin tanë, me rrethin tanë, me shëqrin tone. Atë që përçindje ke prej lumëturis në jetën tone. Andaj për nga mirë sa salem tha, kad efleha, tha kad efleha e është ka shpëtue, apo e ka gjithë lumëturi, tuba i lumëtur ashtë, a i cili me në hudje li islami kush ashtu zunë në islam. Pra e dinë se, gjdo punë të cilën e banë, ki më shpërblitë Allah azza wa jalla, nësa është mirë, nësa është e keqe, ki me gjithë vetë vetën tonë, se Allah do të morën pytje. Edhe këtu kemi jetu i lumëtur. Pse kemi jetu i lumëtur, se e dinë edhe i kontrolon veprimet e tuja. Çdo veprim tonë kemi kontrollu. Nëse e foli çket fjalë, a jam të fol mirë? Po, kam e folën, ama kam e gjetë Allahu shpërblimin. Nëse foli keq, kam e gjetë dënimin. Nalesh, abstenon, jetoni i lumtur. E dita, wa kana aishuhu fa dhe jeta e tina i mjafton mesatarja. Për këtë vëllazë ndoshëm, kur jemi tek ju mesatarja,
mos të kesh kuptoje dikush këtu në xhami, edhe të thoje dale për xhamies edhe të thoje hoxha na tha me kon mesatar, mos me punue. Allah rase në gjumë shpe, asë mos të që me punue, jo, kjo nuk kuptohet kështu. Kjo nuk kuptohet kështu. Sa Allah në ditën e gjumë, ditën më me vlerë, namazin më të begatsh, më të bereqetsh, më të mirë, më shumë të që pagun, ka thonë idha kudjet i sfalatu miljom, mil gjumë, ati fesau. Tha, nëse e kryini namazin e gjumës, e falni namazin e gjumës, dilni në tokë, lipen i risku në Allahu subhanahu wa ta'ala. Me konë që nuk do të ishte kështu, kishë me thonë, qëre, o musliman, ditën e gjumon, e në gjami edhe heqë, edhe thapë nga meri sallallahu sallam, tha jeruhu khamisa. Tha, Allah azza wa jalla, se cilit njëri ja ka shkrujt në rëskën, me konë që i mbështetës Allahu subhanahu wa ta'ala, me mbështet i hakikat, tha si kura i zog i vogën, shkon, gënë një fjallën, tha del për shpije, zogu del prej ngushtarit vet, del prej shtëpisë vet, o e rëgjëu, tha del e unt, këthihet e ngopë, barkë madhe, e ka ngopë Allah me rëskën e vet, e kjo ne me kuptu neve, se ne kemi obligim, dhe farës me e lipën rëskën, ama mos me jetue, me brenga dhe të lashe, mos me lodhë vetë vetin tanë, Allah ishka, për të shëfë, Allah me pasbo që këti kësha fitu, që këtë për para një vjetëve e pata shonësën që kështu, për me pasbo që këtë isha bo që kje, isha morë që këtë, për me pasbo kështu, janis, filozofon, edhe të edin që gjithë shka është me rëskunë Allah, jetën i lumëtër. Dështon me një biznis, nuk i nevoj me pjas diazapan, nuk i nevoj as me pi Dimitrin, nuk i nevoj as me pi Heleks, nuk i nevoj as me shkuem si hatë. Nuk i nevoj, pëse një besim ta? E din që Allah azza wa jalla ta ka caktu qëtërës, asë ma shumë, asë ma pak, jeton i lumëtër. E din se kënë është prej Allah subhanahu wa ta'ala, kemi jetu i lumëtër. Edhe tha, wa kanna ahu Allah, e që kënë shumë e rëndësi, vëzash, mos me koni umëtër. Me të knashë Allah me qatë shka e kije, me qatë fukarëllëkin tanë, me qatë 3.000 dinarëshin tanë, me qatë 5.000 dinarëshin tanë, me qatë 10.000 dinarëshin tanë, me qatë 100 evrët e tuja me jetu i lumëtër. Kanna ahu Allah, Allah me botë knaqës me qatë shkare ka dhënë Allah. Edhe kjo është shumë e rëndësi, vëllazër. Kjo është shumë e rëndësi me koni knaqës ma qëfar të ka caktu Allah. Se kur kria s'ka me të dhimë? Kur kria s'ka me të dhimë? Nëse knaqës me ta, Allah ma ka që qëka që ka mëske? Qëka që pas këm pasë? Ki me konë shumë me i lumëtër. Se kështu, ki me hongër vetë vetën për mrejna. Mo ka me t'hip shtipja. Mo ka me të pido sheqeri. Mo ka kanë me të pido këtë smuntit e dënjohës. Edhe në fund s'ki me ndryshu kur gjon. Absolutikisht i shkur gjon. Hiq, bash i shkur gjon. Hakat për vla natën, pa në ditë, ditë në natë. O gjon, ajde u mita, 15 puna i punoj, s'ka, qa që ki rëzë vla, këna që me qata. Elhamdullat për Allah, shumë mirja. Kur që është mbromi, kur dish me fletuj, elhamdullat që i kam që këta. O Allah, elhamdullat që i kam shpi. O Allah, elhamdullat që i kam shnetë, se shumë njerëzit nuk kanë shnetën. O Allah, elhamdullat që i kam punë, se shumë njerëzit nuk kanë punë. O Allah, elhamdullat që i kam me hongër, se shumë njerëzit nuk kanë me hongër. Elhamdullat, o Allah, që i kam familje, shumë njerëzit nuk kanë familje. Elhamdullat. E nëse knaqë që kështu, o Allah, i ki me fletën. Edhe ki mu që ditën se qëfar gjumi të rahatëshëm, edhe sa ki me qenë i gëzumë më nxesë kur qosh, plët energji, e kunder ta, a i ka milionët, hakat mi bot 2 milionët, ja kanë bloku shleperin age, ja kanë bo age, ja kanë bo këta, sa shtra atë gjithë natën, edhe ingrati nëndra, kur ti shofë këtë problemet e natës i shëfë nëndra, ve zgjedhë një problem, sa ta qotë, a i s'pa në konë, për nëndrë pa në konë, i njëti edhe fukaraja, kjo vlirë për pasonik, për edhe për fukarat, e njëtë ndohë, a e gjipati kush qa që ja ka shujtë Allah rëskën, qa që në ka shujtë Allah rëskën, mundohet ingrati, hakat, elhamdullat, ka më shpërblitë Allah, Allah ka me begatue, mirë po, nëse je i knaqët me qata, nëse je i knaqët me qata, o Allah i kemi jetu i lumëtër, për këtë edhe njerë aditin e pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, fa, ka dhe e fleha, fa ka shpëtue, i lumëtër ashtë, men hudje lir islamin, kush e praktikon islamin? Një, mundoj të ta praktikosh islamin, kemi jetu i lumëtër.
Se me fol vetëm për çka tik, lirisht mund na më mohet 100 ligjërata vëllazësh. 100 ligjërata pa ndërprerje, vetë se ket jetoni lumtur ai cili praktikon islamin. Vetëm për namazin, çfarë knatësie, çfarë lezeti, çfarë mirësie, çfarë përgatitje është namazi, çfarë qetësie të jep shpirtërore, sa i kënaqsh ti me kon, sa i lumtur ti me kon, wallahi më po thash dietar kanë thon për s'po foli për forcë. Për sunetin. Për këtë keni mund që ditë, për neve, është naushna fantastika, dhe? Dhe me thonë, është shkencë e cilat mund të imaginohet, kur ta lexosh se Abdullah ibn Zubejri, kur është lidh namaz, Allahu Ekber, ato kapikultët, kur ja kanë gjujtën, ato i kanë rrët, qëtu të krija i s'ka lëvritën. Heq, se ka një heq, heq, heq. A kjetëri, kur a lidh namaz, ju ka kallë shpia, ka një, ka shku njerëzit e kanë zirë, për jashtë se është humbën. E këto njerëzit, me neve, kur i matë në matematikën tonë, s'na dalën. Thojnë ato janë për Allah, ato janë ondra. Pse? Me si t'hina namaz, si t'ja njës në 4825 obligime i kri në shpi. Kam e shku në pazar, kam u këthirë pazar, du t'me bëj makarona, du t'me bëj speca, hipi shekeri, zhërë, roze tini, roze qeveria, hipi qeveria, upo kjo, upo ajo. Ja njës namaz, këtë problemet e du një nësë, e zgjith familjen, e zgjith kushin, e zgjith qeverin, e zgjith krijetart, e zgjith botën, ekipi kush ka me fitu, e ku... Kush van transfer këtë ekipa i kjetëri, kush ka me shku në atë ekipe, janë i sketi, bajna, edhe në fund, knaci nuk kena, për këtë lusë në Allah në zhërë, ta, ka dhe efe leha, ka shpëtuaj cili u zonë Allah në Islam me zemër, me shpirt, me gjithë vëgjudin e vetë, me gjithë e trupin e vetë, wa kena ajshu hukifete, tha dhe jetën me një mesatare, wa kena ahullah, edhe Allah zë gjeleban të knaqët me qatë shfare kaj. Lusë Allah në zhërë, ne vëdhjurët në e forë gjëna, në bëmë pre